Përshëndetje, unë quhem Luljeta Gjergo dhe bashkë do zhvillojmë një orë mësimi në lëndën e fizikës në klasën e 11. Në fakt, sot do ta fillojmë me një përsëritje nga klasa e 10. Tema e sotshme është energjia dhe shndërrimet e saj, energjia kinetike dhe energjia potenciale. Të gjithëve na ka ndodhur kur zgjohemi në mëngjes, shëndever dhe themi me vete, sot jam i gëzuar, sot kam shumë energji. Po në të vërtetë cili është kuptimi fizik i energjisë? Themi që një trup zotron energji nëse është i aftë të kryej punë. Format e energjisë që njohim ne janë energjia mekanike, energjia elektrike, energjia magnetike, energjia kimike, energjia bërthamore dhe energjia termike. Leti sqarojmë kuptimin e secilës prej tyre, të përshkruajmë kuptimin e secilës prej formave të energjisë. Atëherë, energjia elektrike është energjia që zotrojnë trupat e ngarkuar me ngarkesë elektrike, pra ajo është një energji potenciale bashkëveprimit midis trupave të ngarkuar nëpërmjet fushës elektrike. Energjia magnetike është gjithashtu një energji potenciale bashkëveprimi, energjia bashkëveprimit të trupave që e kanë këtë aftësi për të bashkëvepruar nëpërmjet fushave magnetike. Po kështu, energjia kimike. Energjia kimike është energjia që shlirohet në reaksionet kimike. Energjia termike përbën energjinë e trupit që vjen si pasojë energjisë së molekulave dhe atomeve të trupit, e cila është energji e lëvizjes së tyre dhe energji e bashkëveprimit të tyre me njëra tjetrën. Nga ana tjetër, energjia bërthamore është ajo energji e cila zotërohet nga grimcat që përbëjnë bërthamën, pra energjia që shlirohet gjatë reakcioneve bërthamore dhe gjatë proceseve që ndodhin në bërthamën e atomit. Jo pa qëllim e kam lënë në fund kuptimin e energjisë mekanike, është energjia që zotërojnë trupat për shkak të vendodhjes së tyre, po kështu edhe për shkak të gjendjes së lëvizjes së tyre. Energjinë mekanike do ta trajtojmë në veçantë sot, duke u përqendruar te kuptimi i energjisë potenciale dhe energjisë kinetike dhe format e tyre. Energjia mekanike shprehet si shumë e energjisë potenciale dhe energjisë kinetike të një trupi. Dim që energjia është një masë skalare dhe energjia shprehet nëpërmjet njësisë mase, Joule. Energjia potenciale quhet ndryshe energjia potenciale ose energjia e bashkëveprimit të trupave. Kur flasim për energji potenciale mekanike, i referohemi energjisë potenciale gravitacionale ose ndryshe energjia që zotrojnë trupat për shkak të vendodhjes së tyre. Energjia potenciale gravitacionale është energjia që zotron një trup në saj të bashkëveprimit të tij me tokën. Nga ana tjetër kemi energji potenciale të elasticitetit, është energjia potenciale që zotron një trup i shformuar, për shembull një sust të zgjatur apo një sust e ngjeshur, zotron energji potenciale të elasticitetit, sepse pjesësat e saj ndryshojnë vendodhjen kundrejt njëra tjetrës. Energjia kinetike, ndërkohë, është energjia e lëvizjes së trupave. Çdo trup që është në lëvizje, zotron energji kinetike, ose ndryshe e quajmë energjinë e lëvizjes së trupit. Në të gjithë proceset që ndodhin në natyrë, ne kemi shndërrime të energjisë nga një formë në një formë tjetër. Mirë po, energjia as krijohet dhe as zhduket, ajo vetëm shndërrohet nga një formë në një formë tjetër, na kujton parimi i ruajtjes energjisë ose ligji i ruajtjes së energjisë. Si pas ligjit të ruajtjes së energjisë, ne mund të shpjegojmë në proceset të ndryshme se çfarë ndodh me energjinë e trupit, cilat janë ato shndërrime që vijen re gjatë proceseve që ndodhin në natyrë. Do të shikojmë rastin e një karroce e cila lëviz në malet ruse, një karrocë interesante, një lloj e preferuar për të gjithë, sepse krijon atë adrenalinën nëpërmjet ndryshimit të lartësisë dhe ndryshimit të shpejtësisë gjatë lëvizjes së saj në malet ruse. Kuptohet që fillimisht karroca ndodhet në gjendjen ku energjia potenciale e saj është e barabartë me zero. Do me thënë, ne aty kemi zgjedhur nivelin e matjes së lartësisë së saj. Më pas, për të ngjitur në pikën më të lartë, do të thotë për të fituar energji potenciale maksimale, është e nevojshme që motori i karrocës të kryej punë për ta ngjitur në pikën më të lartë. Çka do thotë që nëpërmjet punës që kryen motori, ajo do të fitojë energji potenciale maksimale. Dhe gjatë procesit të lëshimit të karrocës, edhe pse motori i saj tani është i fikur, vihet re që me humbjen e lartësisë, me zvoglimin e lartësisë të karrocës, shohim që energjia potenciale shndërrohet gradualisht në energji kinetike, derisa ajo vjen në pikën më të ulët
të trajektores së saj, ku energjia potenciale është ndërruar të rësisht në energji kinetike, dhe nga pika me lartësin më të vogël, në pozicionin ku ajo ka lartësin më të vogël, pastaj gradualisht do të vijë duke u ngjitur në një pikë tjetër të trajektores, në një kodër tjetër të maleve ruse, ku shohim që lartësia e kodrës së dytë është më e vogël se lartësia e kodrës së parë. Atëherë, me ngjitjen përgjatë kodrës së dytë, energjia kinetike e karrocës do të shtrohet gradualisht në energji potenciale, por të mos harojmë që kemi edhe një pjesë të energjisë që shndërrohet në energji termike në saj të procesit të fërkimit, apo mund të kemi dhe energji në formën e zhurmave, shndërrimit në formën e zhurmave. Prandaj, ne themi që gjatë procesit të lëvizjes së kësaj karroce, zbatohet ligji i shndërrimit dhe i ruajtjes së energjisë, energjia shndërrohet nga një formë në një tjetër, po vlera e saj ruhet. Atëherë, me qënë se ne folëm për energjin kinetike dhe energjin potenciale, le të shohim edhe njëherë vlerën si për llogaritit energjia potenciale dhe energjia kinetike, pasi e përshkruam se çfarë janë në fakt energjia potenciale dhe energjia kinetike. Për të përllogaritur energjin potenciale të trupit si energji e vendodhjes së tij kundrejt tokës, dhe është energjia e bashkëveprimit me tokën, na shërben formula energjia potenciale gravitacionale është produkti i masës së trupit me nxitimin e rënjes lirë me lartësinë ku ndodhet trupi. Nga ana tjetër, për të përllogaritur energjinë kinetike të lëvizjes së trupit, ne shohim se energjia kinetike, duke qenë se është energji e lëvizjes së trupit, shprehet nëpërmjet prodhimit të masës së trupit me katrorin e shpejtësisë pjesëtuar për 2 ose gjysmën e prodhimit të masës me katrorin e shpejtësisë së trupit. Tani le të shohim një shembull konkret se si e përllogarisim energjinë kinetike dhe energjinë potenciale të një trupi. Kemi marrë në shqyrtim një flutur me masë 30 gram, e cila fillimisht ndodhet në sipërfaqen e tokës, pra lartësia e saj në fillim është e barabartë me 0, dhe shkëputet nga toka me shpejtësi 0.5 metër në sekond. Më pas flutura ngjitet në lartësinë H2, 5 metër, dhe aty zotron shpejtësinë 1.5 metër në sekond. Duhet të përllogarisim energjinë mekanike që zotron flutura në pozicionin 1 dhe energjinë mekanike që e zotron në pozicionin 2. Kuptohet që pasi kemi lexuar me vëmendje problemet, na duhet që të shkruajmë të dhënat, pra të përcaktojmë gjendjen e fluturës, gjendjen 1 të fluturës dhe gjendjen 2 të dhënat për secilën nga gjendjet. Pra masën, të cilën e kemi shprehur në gram 30 gram, na duhet që ta kthejmë në njësi themelore që është kilogrami, 0.03 kg. Lartësia fillestare është e barabartë me 0. Lartësia në gjendjen e dytë është e barabartë me 5 metër, shpejtësia fillestare 0.5 metër për sekond dhe shpejtësia në gjendjen e dytë është 1.5 metër në sekond. Për të përllogaritur energjinë mekanike, do të kemi parasysh atë që sa përkufizuam për energjinë mekanike, që ajo është shuma energjisë potenciale gravitacionale të trupit me energji kinetike të lëvizjes së tij. Prandaj, energjia mekanike e fluturës që mund të jetë ndryshme në gjendjen 1 nga gjendjen 2, kjo varet nga të dhënat që kemi për parametrat e gjendjes së fluturës, do të përllogaritet në gjendjen 1 si shuma e P1 plus e K1, pra mas her nxitimin e rënjes lirë her lartësinë H1 plus mas her V1 katror për mbi 2. Nga zëvendësimet që bëjmë, shohim se ne kemi një vlerë të energjisë 0.0375 joule. Pra, në pozicionin fillestar, flutura zotronte vetëm energji kinetike. Energjia potenciale e saj ishte 0. Në gjendjen 2, përsëri, energjia mekanike është shuma energjisë potenciale me energjinë kinetike. Produkti i masës me nxitimin e rënjes lirë her lartësinë në gjendjen 2 plus mas her shpejtësi në gjendje 2 në 4 orë, pjestuar për 2, dhe nga zëvëndësimet që bëjmë, shofim se vlera e energjisë është rritur, do të thotë që energjia që zotron flutura në gjendje 2 është një presje 53.375 joule. Atëherë, si shpjegohet kjo rritje e energjisë mekanike të fluturës? Janë pikërisht krahët e saj, muskujt e krahëve të saj, të cilët kryejnë punë për ta ngjitur fluturën në lartësi, dhe për të rritur asaj energjinë mekanike të fluturës.
Atëherë, çfarë mësuam ne sot? Ne sot mësuam cilët janë format e energjisë. Së pari, energjia mekanike, thamë ne shuma energjisë potenciale me energjinë kinetike, energjia elektrike, e cila është energji e fushës elektrike, pra e bashkëveprimit të ngarkesave, të trupave të ngarkuar elektrikisht, energjia magnetike, e cila është energjia e fushës magnetike, energjia kimike ose energjia që shlirohet në reakcionet kimike, energjia termike që është energjia molekulave dhe atomeve të lëndës, gjatë lëvizjes dhe bashkëveprimit të tyre kundrejt njëra tjetrës, energjia bërthamore që është energjia e bërthamave të atomeve të lëndës. Energjia potenciale gravitacionale është energji bashkëveprimi gravitacional ose energji e vendodhjes e për llogaritëm atë për rastin e fluturës. Energjia kinetike është energjia që zotron një trup në saj të lëvizjes dhe është në përpjestim të drejt me katrorin e shpejtësisë të lëvizjes së trupit. Nga ana tjetër, ne sot folëm për ligjin e ruajtjes dhe shndërrimit të energjisë në çdo proces që ndodh në natyrë. Energjia as krijohet, as zhduket, ajo shndërrohet nga një formë në një tjetër dhe ruhet. Faleminderit që më ndoqët, shihemi bashkë radhës tjetër.